Çka është diçka e mirë kur është e madhe për shembull? Shumë e madhe për shembull. Po ti e din. Po për shembull diella, ke po po mira. Dielli. Drita. Drita për shembull. Hajde drita, është e mirë kur është e madhe, po kur ka. Edhe rroga. Edhe rroga, po pra, çe dy rroga. Rroga kur është e madhe është e mirë. Mirë. Meriton, a dalim te quizi, a je gati me u sfidu? Gati, po. Hajde. Kallëzoni, cilat janë shtetet e gjirit? E gjirit? Po. Golf, i thojnë këta amerikanët, njerëzit e mëshëm. Cilat janë ato shtete? Gjithse janë veç ti numroj 1, 2, 3, 4, 5, 6 shtete. Qysh? Ja, vesh. Meriton apo më dëgjon, e tu fol me mua? Po, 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 ngaj po. Cilat janë shtetet e gjirit? Kam përgjigje, thonë mos gjuha me të sa va. E pse s'ki përgjigjen? Po, a ke se si në unë mos bëj blok, po s'ka kare ani bukë. Ngam, çka ni pyetje tjetër? Po, po. Hajde, cili asht ose kock lidh brylin me krahun? Qështë ka emrin? Oshti me... Edhe një herë qështë një ka qështë. Cili asht ose kock, a qka është diqka që është e mirë kur është e madhe ose i madhe? Dëshira. Dëshira e madhe. Po, dëshira së është edhe qa që mirë me metë vitë si dëshirë. Mu realizu duhet. Po nesë, okej, okay, dëshira. Shkurta. E pëse po kjesh? Se ke interesant dëshira. Okej. Okay. Shkurta. Dy pyetje i kam loj për quiz. Mhm. A i din cilat janë shtetet e gjirit apo bëdon me ditë cili asht ose kock lidh brylin me krahun? Brylin me krahun është Lekranone. Qysh? O Lekranone. Jo. E pa sakt. Një tjetër. Qka është diçka që është e mirë, kur është e madhe, ose i madhe? Dhurata. Dhurata, bravo. Dhurata, drita, rroga, dëshira, deri më tani kemi si përgjigje. Violeta, a dalim te quizi? Bon. Cilat shtete, cilat janë shtetet e gjirit, a i dina, mundesh me i përmend? Vish pak. Më duket Kuvajti, është? Një, bravo, Kuvajti. Emiratet e Bashkuara. Emiratet e Bashkuara Arabe, po Arabia Saudite 3, edhe 3, Omani 4, Bahreinja, Bahreini shteti më i vogël, bravo, edhe një, edhe kush keke, Katari, edhe Katari, bravo, pra shtetet e gjithë,